filma të dobet, filma që harohen, filma mesatar, dhe zhandre të nëryshme, atër edhe unë i them, të lutem të shumë, po të them diqka, dhe do të pyes, qa mendimi këti për filmin, lullë ku qëtë mi mure, a i plas të ashi, ishte spektator, tha, të lutem, të po, a i është një film krepe, për dhe filloj, të imitoj Kadri Roshin, mm -hmm. si sile me ata jetimët e vegjel, të, të kujtoj një dramë të madhe të, të një grupi fëmish, të një shpi, jetim, të një jetimore e tjera, cera, një film që me të vërtet, do të thosha, besoj se dhe bujari dhe kolegu tjetër do mjapin të drejt, është një nga filmat më të mirë shqiptarë, realizuar mm -hmm. nga dhimi të ramajnës. të dhjenë shumë dhe akort, shumë shqiptar besoj që është një dhe filmat më të mirë. A të rrët, po ti, tha ti, qëfar ke bërë? Dhe shë dhe unë kam bërë, a ju vërtet me njefë mua, po, si që thash dhe juve, A i një faktor, i njefë të gjithë, uh -huh. por nuk i ditë gjitha filmat e mija. Unë kam bërë, thash, po të them një film, s'po i them të gjitha, se po t'jo them se lodhe, në lodhe se kam bërë 20 filmat. Po që them, qifti lumë tërë, si duke filloj të qeshi, filloj lumë tërë, va. Qifti lumë është një, so, një, nga një realizim kinematografik. <laughs> Imi në vitin 1975 oh. në Shkodrë, i gjiruar një një bifde, për 35 ditë, pëse se kisha aktor të shkërqyërë se kisha një bazë letrare shumë të mirë të, të teatrit të shkodrës me regjitë Serafin Fankut, po unë bashkë me ki blushin si bashkë skenarist e transformuam në një film, një kino komedit përjetëshme, që sot e kësa i ditë mund të ju themë, mund të shikonë.